Të ndëruar shikues, në këtë hapësirë të intervistës do të ndalemi në politik, kryesisht në atë çfarë do të na vijë nga kampi blu. Së fundmi ka patur trazim të situatës në Partinë Demokratike për shkak të vendimit të zotit Basha për të përjashtuar nga grupi parlamentar të ish lideri demokrat zotit Berisha. Po ashtu do të njemi edhe me aksionin e opozitës në parlamentin e ri, por edhe gjitha detajet sa i përket organizimit strukturave apo edhe takimet ndryshme. Detajet i diskutojmë me nën kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Enkelejt Alibeaj. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Zoti Alibeaj, është e pamundur që ne të shmangim disi edhe situatën që shkruar mes zotit Basha dhe zotit Berisha. Aq më tepër që zoti Berisha ditën e sotme ka njoftuar se do të nisë takimet me anëtarët e Partisë Demokratike. Së pari në opinionin tuaj, qoftë edhe në eksperiencën tuaj politike në Partinë Demokratike, çfarë ka ndodhur? Pse merret ky një vendim i tillë ndoshta në arbitraritet të statutit? Paktën ky është pretendimi i zotit Berisha. E kuptoj. E para është një nga ato çështje të cilat me të drejtë juve e that që përbën lajmin e ditës me shumë gjasa për të gjitha ata të cilët e duan apo e urrejnë sa liberishën apo PD-n, është gjithmonë një çështje nga ato të cilat sigurisht që ngre kuriozitet e jo vetëm kaq, shumë më tepër se sa kaq. Sigurisht do doja të bëja një saktësim tek ajo çfarë tha juve në për të qenë korrekt, nuk bëhet fjalë për përjashtim, po ti rikthehesh asaj se çfarë zoti Basha, kryetari i PD-s. Përkohësisht, po. Ak. Kjo në fakt tregon shumë edhe mbi cilësinë e vendimarrjes, po edhe mbi gravitetin që ju me drejt pyesni se si erdhi në mënyrë kaq të papritur, e papritur në fakt nuk ishte as pak, sepse për këdo. Për këdo nga ne demokratët. Madje simpatizantët, madje për çdo shqiptar, në fakt, që në momentin që si rrufe, 14 maj, erdi edhe dizenjimi nga ana e sekretarit të shtetit, sigurisht, është bluar në mendje kjo dilemë e madhe. Po. Se erdi, a është e drejtë, që zë bëtë transparencë, mbi cilat fakte, a mbi cilat prova, për cilat tashmë e dim që është një vendim me natyrë politike, sepse asnjëri nga ne nuk e di saktësisht se për çfarë faktesh dhe provash është marrë ky lloj vendimi. Fakti që ngelet, e që është në tryezën e gjithkujt, është që ky dezinjim është e para, kjo të besoj që këtu do duhet fillojmë pasaj të analizoj me qetësi. Unë e kuptoj dhe, me thënë të drejtën, do të ishte tepërt nga ana ime të kërkoja për demokratët jo, po edhe për të tjerë, po themi mirë kuptimin në këto momente emocionale. Për këdo. Të gjithëve, në ky vendim i rënd për kthen mbesh shumë sentiment historik, politik, njerëzor, njerëzor. Unë kam qenë pjesë e kabinetit zotit Berisha, qenë deputet në atë kohë. E për këtë arsye nuk është se do të doja ta kërkoja që sot mirë kuptimin. Koha është ajo e cila do të bëjë dhe transparencën, do të dajë mundësinë që midis emocionit të momentit dhe racionalitetit pasandaj të përcaktojmë se cila është e drejta. Po, por ajo se çfarë na u thirr, po themi për çdo demokrat, ëh, për çdo demokrat ishte që do duhet të merrej një vendim. E të merrej tani. E të merrej në një dilemë të madhe. Cila është dilema? Është presion atë. A ka patur një cila presion? Cila të ta shpigoj dhe pasandaj presioni besoj kush do e kupton. Mm-hmm. E njëra anë e bilancës ishte fakti se si mundet të merret një vendim i tillë, që është pezullim në mënyrë të përkohshme, quheni si të doni këtë, të një njeriu që nuk është njeriu i zakonshëm. Në politik është pothuajse historia e PD-s, po po doni ju dhe historia e Shqipërisë të pas 90-s. Po. E para dhe kjo është vërtet e rëndë. Nga ana tjetër, ajo e bilancës është marrëdhëniet jo vetëm të Partisë Demokratike, po të gjithë Shqipërisë me aleatin ton strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu e pozuan, kështu e morën vendimin, kërkuan pikërisht këtë gjë. E në këto momente, absolutisht ndodhesh në presionin emocional. Po pse duhet zoti Basha ta merrte individualisht këtë vendim? Do t'ua them edhe këtë. Do t'ua them edhe këtë sepse nuk do t'i shmangim, po. Do t'ua them edhe këtë.
Pra, e para ndodhesh në presionin emocional. Po. Midis këtë bilance, dileme vërtet të madhe. Pyetja është, po t'i kapim gjitha alternativat. Do duhet të mendojmë cili do t'ishte fati politik i Partisë Demokratike, po e po, po më shumë se sa kaq, i Shqipërisë me aleatin strategjik Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pse e them këtë të Shqipërisë? Sepse situatën ku jemi ne sot, e vetmja forcë, e vetmja shpresë, vetmja mundësi për të rrëzuar këtë regjim, të instaluar prej kaq kohësh, prej 8 vitesh e kusur në këtë vend, ngelet Partia Demokratike. Tani pyetja me të drejtë ju e thoni pse do duhet ta marrë një njëri vetëm. Po, në fakt, nuk është një njëri vetëm, është kryetari i Partisë Demokratike. Por, edhe një parti ka statutin, ka rregulloren e saj, çka do të thotë që edhe kryetari dhe kushdo ja, do duhet i nënshtrohet këtyre rregullave. Nuk do të shmangim asgjë, do ta them edhe këtë. Për, për të përpjekur që edhe ata që na dëgjojnë ta kuptojnë. E para, një vendim kaq i madh, kaq i rënd, i dhimbshëm mbi të gjitha, do duhet të merret nga një autoritet i cili është në proporcion me gravitetin e vendimit. Oh. Mund ta merrte një antar i thjeshtë i PD-s? Tek, jo. Jo. Sentimenti, emocioni do ta bizatronte. Mund ta merrte Këshilli Kombëtar 500 veta? Jo, pse? Sepse nuk përfaqëson të gjithë antarësinë. Mund ta merrte kryesia, ju e dini fare mirë që kryesia buron prej Këshillit Kombëtar. Oh. Pra, autoriteti që buronte kryesisë ish i tillë që nuk përfaqësonte në aspektin statutor të gjithë antarësinë. I vetmi autoritet i cili gëzon sipas statutit përfaqësimin, delegimin, është kryetari i partisë për faktin e vetë se kryetari i partisë është ai i cili zgjidhet me sistemin një antar një vot nga antarësia. Pra, në këtë situatë me proporcionit të gravitetit të rëndesës të marrjes së një vendimi të tillë kardinal, duhet që dhe autoriteti për ta marrë të duhet të ishte proporcional. Pra, gjitha të tjera do të ishin të dëmtuara në legitimitet. Dhe ky është një analizë e thjeshtë e bëj unë statutore. Në fakt, ka dhe një arsye tjetër. Marrja e këtyre vendimeve janë të tilla që mund t'i marrë vetëm kryetari i partisë. Pse? Ta mendojmë për një moment të qetë. Sigur kryetari i partisë ta delegonte tek kryesia, tek Këshilli Kombëtar. E para do të dukej si një largim i patates nxehtë tek ca trupa, të cilat nuk e gëzojnë autoritetin siç unë ju thash. Në fakt në politikë detyrohesh kundër dëshirës tënde. Të bësh zgjedhje pragmatike. Kundër momentit tënd. Të marrësh vendime të forta. Jo pragmatiste në kuptimin që mund ta kuptojnë ata që na dëgjojnë, por në kuptimin e mbrojtjes së interesit më të madh. Dhe unë them një gjë. Interesi më i madh i demokratëve një, i shqiptarëve, ta them këtë, dhe më kam asnjë kompleks ta pohoj, është ruajtja e aleancave historike të këtij vendi me aleatën strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë besoj që ky është një nga gjërat të cilat nuk duhet kemi asnjë lloj turbullire, cedimi. Kjo pra përcakton pikërisht, po themi, atë bilancën nga ku do duhet të peshoj. Do duhet ta merrte kryetari i partisë. Jo vetëm për aspektin statutor, edhe statut është, nuk do duhet t'ju fus në spiralet e statutit, sepse është e shkruar atje, por për një arsye tjetër, arsye fort politike. Kryetari i partisë nuk mundet të shmanget nga vendime të tilla të detyruara, të imponuara, duke u përpjekur të ruaj atë që është interesi më i madh, interesi i demokratëve të spari dhe së dyti i shoqërisë shqiptare dhe duke lënë, ta them edhe këtë, duke lënë të hapur edhe diçka tjetër që është shumë e rëndësishme. Mundësin praktike për ta bërë transparencën e atij vendimi të marrë në 14 maj. Dakord, pa shkuar tek transparenca e vendimit, pavarësisht vendimit, pavarësisht që ishte përgjegjësi edhe e vetë Zotit Basha, kjo situatë
ka trazuar dhe ka lëvizur në një farë kuptimi gjitha gurët dhe plakat e Partisë Demokratike, duke krijuar ndoshta edhe një lloj konflikti, duke krijuar një lloj ndajsie, dy kampe. Në këto kushte, kur detyra kryesore, jo vetëm për interesin e Partisë Demokratike dhe çdo antarit e saj, po edhe e të gjithë shqiptarëve, për të patur aleatin strategjik pronë dhe garanci që në të ardhmen të rrëzojmë Ramën apo gjithë çfarë ndodh me kabinetin e tij qeverisës, do të thotë që ju si Parti Demokratike duhet konsolidoni vetveten së pari përpara se të luftoni Ramën. A e keni ju këtë kapacitet? Sa do jetë kohë zgjatja për të rrimë këmbër vetë? E drejtë shqetësimi. Po pikërisht pra ky ka qenë edhe interesi më i madh për të cilën është përkujdesur kryetari i partisë, teksa mori gjithë përgjegjësinë. Mori gjithë përgjegjësinë dhe nuk e hodhi. Për tej, po nuk ka përballë kryetari i partisë një antar të thjeshtë si kundër i ka larguar më herët. Flasim për historinë e Partisë Demokratike. Dhe duke bërë këtë gjë, ka përcaktuar fare qartë që synimi kryesor i të gjithë demokratëve, dhe jo vetëm demokratëve, por të gjithë shqiptarëve është një, vetëm rrëzimi i regjimit që kemi përballë. Dakor? Tani pyetja e thjeshtë që unë ja bëj kujdo. Në këtë ndërmarje kaq të vështirë, u ky regjim e ka shtyr, ka hedhur shoqërinë shqiptare, rrëzimin e këtij regjimi. Si mund të dalim mban ne të gjithë shqiptarët pa dallim, ata të cilët janë kundër regjimit, pa pasur në krah aleatin ton strategjik. Përkundrazi, nëse do ta kishim mbi shpinë, Tu po flas jo si politikan, po flas thjesht dhe vetëm si një njeri i cili do të jetë i fokusuar pikërisht tek kjo gjë. Po. Ne do duhet bëjmë sa më shumë aleat, të heqim sa më shumë pengesa. Askush mund ma thot sot që ai dizenjim i natyrës politike e them sot e do ta them gjithmonë, jo i natyrës juridike, për sa kohë që nuk kemi fakte, nuk kemi prova. Ishte aktor të politikës, krijonte më spaku krijonte një dekurajim, jo vetëm brenda demokratëve, po edhe rreth simpatizantëve. Ishte ky pra kthimi nga një pesh, kthimi në një aleat. Dhe sigurisht duke ruajtur edhe hapësirën për ruajtjen e dinjitetit, për të bërë transparencën sot e tutje. Dakor, këtë pjesë e morëm. Unë e kuptoj. E kuptoj tani këtë që më thonë, që më thoni tani. Ju më thoni tani se si do të jetë forca juaj. Unë besoj. Jeni të përçar. Në këtë moment Partia Demokratike është përçar. Po shkak të kësaj. Jo, nuk është e vërtetë. Jo, nuk është e vërtetë. Mendoni në fakt një moment, sikur të kishte ndodhur tjetra që të ishte marrë jo nga kryetari i partisë, por të ishte marrë nga trupa të tjera, ë? Kryesia, Këshilli Kombëtar, Kuvendi e tjerë. Aty praktikisht do të ndodhte përçarja, sepse edhe shihet, sidomos në një parti demokratike, siç është fryma, modeli i PD-s, është i tillë që ka zëra nga të ndryshëm. Do të krijohej, do të nxitej, do të cytej një pështjellim më tepër se sa një përçarje, e cila do të ishte e shtrirë në kohë dhe do ta kishte shfokusuar të gjithëve nga qëllimi kryesor, nga synimi kryesor, përballja me regjimin. Sot unë e kuptoj që ka një lloj turbulire emocionale, është më se kuptueshme, është njerëzore, e kuptoj. Por me kalimin e kohës të ditëve, unë besoj që ne i kemi forca, ne kemi mundësin, kemi kapacitetin, kemi kaluar në kohë edhe më të vështira për të kuptuar dhe për t'i bërë bashkë të dy këto sentimente. E para, goditjen, qëndresën, rezistencën, luftën ndaj regjimit dhe së dyti, duke kërkuar gjithmonë tepër transparencën. E duke mos i pasur, ta themi dhe këtë, duke mos i pasur, po themi kundër apo pesh atë dizenjim të Departamentit të Shtetit. Atëherë, cili teksa çështja më e rëndësishme për Partinë Demokratike dhe opozitën në kompleks të saj është ndalimi i këtij regjimi apo qoftë edhe i gjitha problemeve që vijnë nga kryeministri Rama dhe kabineti i tij, cili është aksioni që do të përmbajë opozita në këtë parlament të ri? Zyrtarisht fillon nesër, sepse nesër paraqitet në parlament, po e quajmë programin qeveritar, për cilën shqiptarët tashmë nuk është se kanë asnjë lloj kurioziteti, madje s'kan asnjë lloj befasie se din fare mirë se çfarë paraqet.
janë po të njëjtë njerëz. Janë pesë shtylla kryesore në cilën ato janë pesë thika në fakt të vendosur shoqërisë shqiptare, sepse askush nuk beson që një pushtet i grabitur me paret e krimit, i grabitur me kriminel, grabitur me patronazhist, një pushtet i cili nuk buron nga zgjedhjet të lira e të ndershme, e bazuar thjesht e berja e votave, kurse si nuk ka për të menduar për fermerin, pensionistin, papunin, studentin, të riun, jo. Po, nëse Partia Demokratike është e fortë, mund kërkojnë ndihmën e SBA-s, aleatin e saj strategjik për të mundur atë... Sigurisht, pra, kjo është hapi i parë, kjo është hapi i parë i dhimbshëm që kemi marrë tashmë, dhe hapi i dytë është pikërisht kjo. Tashmë jemi për luftë përballë me regjimin. Dhe ju thash, ajo zyrtarisht fillon nesër. A jam dakord me faktin që do duhet të kishte filluar kohë më parë. Me çfarë forme? Me të gjitha format. E kemi thënë që me të gjitha format. Sepse ka qytetarë që s'e kuptojnë. Nga brenda edhe jashtë parlamentit. Sigurisht, nga brenda parlamentit normal. Me fjalë. Me oponencën, me fjalën, dhe jo vetëm me fjalën, po sigurisht me fjalën, se ne do të flasim njerëzve. Patjetër, po. E para do duhet të denoncojmë. Ja e parë. Jo se po themi ndonjë gjë të re, por tashmë ajo se çfarë ka ndodhur në 25 prill, njerëzit e kanë ditur, por dimensionin e madh nuk është se kanë kuptuar të gjithë brenda të voglës tyre. Së dyti, edhe duke dhënë zgjidhje, edhe duke dhënë zgjidhje. Së treti, si i jepet zgjidhje? Një çështje e cila dëgjohet përgjatë gjithë kohës, ja, por nuk reflektohet. Po themun se cili është problemi i madh që ka shoqëria shqiptare, shteti shqiptar nëse do ta quajmë shtet. Ka rënë shteti i drejtës. Po. Oligarkia është ai që ka ngritur flamurin e zi. Krimi është ai që ka ngritur klamurin e zi në këtë vend, shteti i kapur nga krimi. Pikërisht për këtë gjë, të gjitha propozimet tona, që do të vinë së shpejti, dhe që rezonojnë tek njerëzit, janë ato që unë besoj që janë imediati i kësaj situate ku jemi. Së treti, teksa po flisnim për aksionin, po një aksion pa pasur mbështetje, krah, partnerët ndërkombëtar, unë besoj që i mungon një element i rëndësishëm. Pra gjitha këto element, brenda parlamentit, me shqiptarët, proaktiv, me qendres, me partnerë ndërkombëtar, të çliruar, po të them edhe këtë Matilda, të çliruar nga çfarë do lloj paragjykimi që mund të krijohej, paragjykimi që mund të krijohej në shoqërinë shqiptare për shkak të aktit të nxjerrë nga sekretari i shtetit. Jemi politik dhe besoj që ne do duhet të tregohemi që jemi të gatshëm të bëjmë sakrifica, të bëjmë sakrifica për të mirën e shqiptarëve. Po se treguam këtë, nuk do të jemi të besueshëm. Ai ishte kurban. Pra kjo është aty. Tani ju mund ta quani si doni, por ai ishte një kërkesë, një imponim, një imponim i ardhur nga një dhe Partia Demokratike zgjolli të shkojë të sakrifikojë, të shkojë pastër për momentin, për momentin, jo vetë, jo të sakrifikojë, për momentin të marrim këtë hap. Sigurisht duke bërë përpjekjet paralelisht maksimale, duke krijuar edhe mundësit, duke krijuar edhe hapësirat, që ajo që është një kërkesë, bërë jo vetëm nga Zoti Berisha, por nga gjithë ne, sepse nuk është vetëm çështje e Zotit Berisha, ajo që ka ndodhur. Po. Është e të gjithë demokratëve, patjetër është e të gjithë shqiptarëve. Transparenca, pra nuk është vetëm aty, është edhe jona, do duhet që të ruajmë këto hapësira për të kërkuar transparencën. Është vetëm çështje kohe. Zoti Alibeaj, a do të uleni dhe do të kërkoni që të rishikohet edhe njëherë reforma territoriale? Është në agendën e Partisë Demokratike dhe aleatët të saj? Ju e mani mend që ne dikur kemi bërë deri edhe referendume për të kundërshtuar reformën e atëhershme të vitit 2014. Kemi bërë kërkesa, kemi mbledhur edhe në shkrime të shumë qytetarëve shqiptar dhe koha na ka dhënë të drejtë ne, sepse e pam që për kundër mashtrimeve të 2014-ës, që do bënim një reformë territoriale e cila do të ulte kostot, për kundrazi. Sot, bashkit janë shëndruar thjesht dhe vetëm në një depozit, punësimesh, militantash, dhe ku kostot, për kundër asaj që farë u tha, janë rritur me më tepër se 60 milion, krahasuar me kohën kur kishim sistemin e komunave dhe bashkive, 375 komuna e bashkive, besoj kushdo e kupton që ajo nuk ishte reformë territoriale, ishte një reformë elektorale, në kuptimin e vendosjes së kufive elektoral,
në mënyrë që të grabitej pushteti, siç edhe ka ndodhur në fakt, për shumë element, siç ishte edhe kjo e reformës administrative. Për më tepër se kaq, sepse në atë kohë ne kemi thënë dhe i qëndrojmë aty, ndihmi absolutisht po, por se koha ka kërkon sot jo thjesht dhe vetëm reformë territoriale, kërkon një tjetër dizenjim, po përdor këtë term tani, dizenjim të shtetit, të mekanizmit të ndarjes dhe balancimit të pushteteve. Po. Sot ne nuk kemi shtetës drejtës. Sot ne fatkeqësisht nuk kemi më një sistem drejtësie i cili të veprojë në mënyrë autonome për të goditur të gjithë palishmërinë, e cila është strategjike. Amerika thotë që reforma drejtësie është sukses edhe pse ka nevojë për kohën e saj derisa të japë frytë. Ka nevojë, nuk është perfekte, por në fakt ajo se çfarë ndodh sot, dinë që janë zbrazur gjykatat. Po. Të shkallës parë, të apelit, gjykatë e lartë s'po formohet dot. Nuk po shohim elemente konkret nga spaku. Ndërkohë që atje kanë filluar të bëhen stiv edhe denoncimet, jo vetëm të Partisë Demokratike, por edhe të flukseve të tjera apo të organizmave të tjera, inceneratorët, teatri, 339, 184. Ta akuzës, zotë Ali Beaj. Po tani kjo është një pyetje që ne do duhet të shohim produktin. Pavarësia, profesionalizmi, gjithçka do duhet të sintetizohet te produkti, te koha. Kanë kaluar nga 2016 ku bën ndryshimet kushtetuese. Po atë vit edhe ligjet përkatëse të një anshme, në fakt vetëm një ligj është bërë në mënyrë ai ligji për BKH-n. Po unë besoj për këdo njeri të arsyeshëm që një 5 vjeçare shkoje mjaftueshme që të kishim sot sinjalet forta të produktit të reformës drejtësi, të drejtësisë re, e cila të godiste ashtu siç duhet, në mënyrë të pavarur dhe pa bërë selektime politike. Ju jeni gazetare, publiku për dit ushqehet me informacion, dhe vetëm këto sinjale nuk është se kemi marrë, do të thotë që nuk funksionon. Zotë Ali Beaj, ka shumë çështje në fakt që do dëshiroja të diskutonim së bashku, por për shkak të hapësirës se pa mundur ditën e sotme të e zaurojmë gjitha. Pyetja drejt për drejt dhe jemi në fund të bisedës. Si janë marrëdhëniet e Partisë Demokratike dhe Aleatëve të saj me Lëvizjen Socialiste për Integrim? Po, besoj tani është e qartë. Marrëdhëniet tuaja janë marrëdhënie normale. Unë kuptoj që do të thotë nuk ke paralelisht që do të thotë, që do të thotë, mas asaj se çfarë ndodhi mas 25 prillit, e cila ishte tamam një masakër elektorale që goditi sigurisht shoqërinë shqiptare, po në termë elektoral goditi qoftë ne Partinë Demokratike, opozitën kryesore, por edhe Lëvizjen Socialiste për Integrim, sigurisht kërkohet një lloj reflektimi edhe prej tyre, në fakt. Kështu që nuk ka asnjë lloj, nuk duhet bëj asnjë lloj sensacioni, domethënë se si janë marrëdhëniet. Ajo çfarë unë pati një marrëveshje morale, uroj, kështu po sigurisht, po sigurisht. Çështja është avion të zbatohet ajo marrëveshje morale. Dhe ajo çfarë unë them për këdo dhe jo vetëm, po dhe për gjitha partitë e tjera, në fakt, në fakt, për të qenë edhe korrekt, edhe me spektrin politik partiak elektoral, është ajo se çfarë na bën të bashk, dhe besojnë do të na bëj bashk, është lufta ndaj regjimit. Kjo është. Dhe në këtë marrëveshje morale të dikurshme e cila do të rifreskohet edhe tani, do duhet të bëj bashk edhe të tjera flukse, edhe jo politik, po të doni ju. Jo. Sigurisht që këmës atë nëjë është, unë besoj, që tani me fillimin edhe të stinës parlamentare, do të shifni që nuk ka asë një loj dalimi, nuk ka asë një loj ndrydhje, ftohje, jo absolutisht. Sepse qëllimi, motivi, është kaq i madh, është kaq i madh, është kaq i madh sa nga seanca ndërsa Lëvizja Socialiste për Integrim qëndroi. Kjo tregon që ka një lloj krize të marrëdhënieve. Stilistik, nuk mund nxjerr, nuk nxjerr fare asnjë lloj konkluzioni, absolutisht. Qëndrimet janë ato të cilat përcaktojnë. Qëndrimet. Okej. Do nga parë qëndrimet edhe të zotit Vasili apo edhe të elementëve të tjerë të Lëvizjes Socialiste për Integrim, edhe të tjerëve, përfaqësues partiak, të cilët janë të lëvizur, dhe s'kanë se si janë të lëvizur, pikërisht nga ajo se çfarë unë thash. Luftë, qëndres, rezistencë në poshtë e regjimit. Faleminderit shumë zoti Ali Beaj, që ishit me mua në studio dhe ju uroj mbar dhe suksese në këtë sesion të ri parlamentar. Mbar do të jetë për gjithë shqiptarët.